Në kryetari Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Aziri ka thënë se prezidenti Vjos Osmani dhe kryeministri Kurti po merren me betejë të vogla politike dhe s'po e shohin që Kosova po e humb luftën. Aziri ka thënë se Osmani e Kurti i kanë vendosur interesat e tyre personale përpara interesave shtetërore, në vend se ta antarësojnë Kosovën në Këshillin e Evropës. Në kohë kur Serbia në Kosovë pritet të vendosë vula e gjenocidit përgjithmonë, Aziri ka thënë se s'është fare gjë akoma dhe sipas tij, besimtarët politikë të Albin Kurti do të shokohen. Prezidenti e sot dhe kryeministri dje në luftë për betejë të vogla politike. Por se shohin se po humbasin luftën, këtë javë në vend se të bëhet antarët e Këshillit të Evropës, në kohën kur Serbia është në bankën e OKB-s për të vendosur shenjën e gjenocidit për jetë e motë, ata kanë zgjedhur betejë të vogla duke rikonfirmuar për sotën e hershë interesat personale që i shesin gjithmonë para interesave të shtetit, por e përsëris nuk keni parë gjë akoma, do të shokohen besimtarët politik të Kurtit, ka shkruar Matej Aziri.